më e bukur, e cila në fakt nuk është e shkruar dhe nuk është e detyruar, por është e ndjerë dhe e kërkuar, është dita e sotme, kur festojmë së bashku me mitë e vijet me Kalamajt. Unë, sinqerisht, ndihem shumë mirë. Fakulteti i Universitetit Fizike dhe Rekreacionit tashmë ka krijuar traditë. Edhe jam i bindur që kjo traditë është festa e ligjëruar nga ne, edhe do është e sigurt që do të ndodhë gjithmonë. Kalamajt do të kenë gjithkohës, do të ketë pranë në këtë ditë ku fëmijët e vegjël që janë produkte të mrekullueshme e rënjë që ky fakultet dhe ky universitet me të gjithë nivelet që ka, ky staf i madh, prodhon në familjet e tyre, do të festojmë çdo vit bashkë. Unë sigurisht do duhet falenderoj fillimisht shoqatën animatorë, të cilët do ta dinë gjithë, vinë për frikë. Jam në rezolution, është një bashkëpunim që ka një po të bëtë disa vite që ne kemi bashkë dhe ata vinë, kanë kysh në rëndërjet ishte njoftimi, për ta kohën nuk ka asë një kuptim. Rëndësi ka që ne të kalojmë mirë, do thotë Kalamajt të gëzohën dhe të knaqën sot. Së dytit e shëtë falenderoj Bashkinë e Tiranës, në rëndërçanë sektorin e departamentin e sporteve, të cilët bëtë mundur në përmjet një donacioni, që këta fëmijë të vegjël t'i gëzojmë me doradat që plaku i vitit ri, i ka çuar atje dhe i tha që t'i sjellim këtu për Kalamajt. Së treti, do të falenderoja të gjithë pedagogët të cilët kontribuon, po prapë dhe ata kontribuon në përmjet plaku i vitit ri, që bëhet e mundur realizimin që kur vit plaku i vitit ri, të vi plot me ato pakut e bukura që do të mësoj sot. Unë nuk duhet asë gjasë, sepse Kalamajt më presi, i uroj gjithë mirë, një vit të gëzuar, dhe Kalamajt në një veçanë, plaku i vitit ri, ka dhe një sërbet shumë.